Liativa Shikovska është deputetja femër e parë rome që do të përfaqësoj Romën në kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Para se të zgjidhet deputete, ka qenë aktiviste për të drejtat e romëve, si dhe ka marrë pjesë në aktivitete humanitare. Bashkë me Liativën, shkuam në lagjën e romëve. Ajo tregon për mungesat elementare që ka ky komunitet. Se ushtima me i deca koji nise nadbor od obrazovni od proces i okullu ovoj problem sme angažirani i ke go dademe maksimumot seko jedno dete rom da se najde vo učilišnite klupi. Sekako deka imame i mnogo detni semejstva, samohrani roditelji koji maka mačat da go pominat mesecot, iako na nekoj način реформите преку Министерството за труд и социјална политика со зголемување на гарантиран минимален приход. Лиатифа thot se një prej problemeve që po hasin Romët janë edhe institucionet administrative, ku kanë nevojë që të merren vesh me qenë si disa prej tyre nuk din të flasin në gjuhën maqedonase. Teshko je na vistina da si predstavnik i žena Romka i da bidam glas od na narodot, no jas si od moj period kako aktivistka i kako del od građanskiot sektor, sekogaš bev glas na narodot, osobeno na romskiot narod, taka ke bide i ovoj pat i ke bidam ušte posilna, zato što na vistina sega je šansata i možnosta našite со партијци и другите колеги од другите политички партии кои се пратеници, навистина да имаат сенс, да имаат разбирање и да ги подржат програмите, проектите и мерките кои ќе бидат особено наменети кон ромската заедница. Лјатифа зотоот се до тие зари ромве на кувен дhe до те луфтој пор те дрејтат e тюре. Ајо како че мерет ма активитете шоќорора пор авансимин e позитес e ромве. Кио ш комунитети ме и дискриминуар në vend. Që Romët të ndjenë të barabartë, Liativa thot se së pari duhet të ngritet vetdia tek qytetarët për të kuptuar se dallimet racore janë temat tashmë të kaluara.